Politika e ndjekur nga lidershipi socialist gjatë dy viteve të fundit ka bërë që të shtohen në vazhdimsi zërat brenda Selis Roz kundër kësaj politike. Ish deputeti socialist i rreshtuar tashmë në radhë televizie socialiste për integrim Vangel Tavo, ndërsa paralajmëron se do të ketë sërish zërat të tjerë kundër qëndrimit të kreut të PS-s në raport me zhvillimet politike, thotë se edhe kursi i ri politik, për të cilin është folur nga Selia Roz, është kushtëzuar me ndryshimet kushtetuese. Këto zëra nuk janë pak sot në Partinë Socialiste dhe do të shtohen nga dita sikur se theksova, nga dita në ditë do të shtohen dhe zoti Rama nuk do ketë mundësi as të t'i quajë të vetë përjashtuar dhe as t'i përjashtojë në vitin 2009 dhe nëse do të vazhdojë zoti Rama me këtë politik, atëherë e them me siguri që do të vazhdojë të ngelet opozita aty ku është pra në opozitë dhe nuk do të vinë në 2013 në pushtet. Duke ju referuar ndryshimeve të mundshme në qeveri në sezonin e ri parlamentar, nën kryetari i parlamentit Vangel Tavo thot për Ora News se kjo është drejt ekskluzive e kryeministrit, i cili në bazë të një kontrate që ka me ministrat dhe përmbushja e saj nga këta të fundit, do të përcaktojë ndryshimet ose jo në qeveri. Është e drejta ekskluzive e kryeministrit të çdo vendi, e kryeministrit shqiptar në rastin konkret, zotit Berisha, që nëse e shikon të arsyeshme për të bërë ndryshimet në qeveri, ti bëj këto ndryshime. Kryeministri me çdo ministër ka bërë një kontratë. Në varësi të plotësimit ose jo të kësaj kontrate të çdo ministri me kryeministrin, është kryeministri që vendos për plotësimin ose jo të kësaj kontrate dhe për nevojën e ndryshimit në qeveri ose jo nuk jam unë. Përsa i përket ndryshimeve kushtetuese, Vangel Tavo shpreh se nuk mund të bëhen ndryshime në dokumentin themeltar të shtetit, sa herë që u intereson krerëve të partive politike.